9 persona kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit në Australi, ndërsa situata vështirësohet për banorët e Victoria dhe New South Wales. Më shumë se 200 të tjerë janë shpallur të zhdukur që pas 25 dhjetorit. Autoritetet në Australi njoftuan se 5 persona të tjerë u konfirmuan të vdekur dhe një burr tjetër mendohet se ka vdekur natyralisht. Ata paralajmëruan se numri i viktimave mund të rritet. Dëmet materiale janë të pallogaritshme, qindra shtëpi dhe biznese janë shkrumbuar. Më shumë se 1000 njerëz se kaluan natën në Bregdet në përpjekje për të kërkuar strehim. Shtëpitë e tyre janë shkatëruar. Juglindja e Australisë vijon të jetë mbuluar nga tymi, ndërsa zjarret vazhdojnë të shkrumbojnë pyjet. Kushtet atmosferike as pak të favorshme kanë vështirësuar punën e zjarfikseve. Ndërkohë kryeministri Scott Morrison, i cili refuzoi të anulonte fishek zjarrit e vitit të ri, pranoi se zjarret janë ende një sfidë e madhe për Australinë.